Excellent, yeah, I'm so happy to sign. Thank you. Thank you. Mirëse keni ardhur në Republikën e Kosovës dhe ne jemi jashtëzakonisht, është jashtëzakonisht e rëndësishme se sot përshënojmë fillimin e marrëdhënieve konkrete në mes të dy vendeve tona, duke nënshkruar marrëveshjen për financim të përbashkët në mes të fondit saudit për zhvillim, në mes të ofidit dhe Bankës Islamike për zhvillim dhe Republikës Kosovës për financimin e rrugës M2 në drejtim të Mitrovicës, një rrugë e cila ka një rëndësi të veçantë, për shkak se nevoja për zhvillim ekonomik dhe lidhja e këtyre qyteteve është shumë rëndësishme për të ardhmen ekonomike të vendit dhe për të ardhmen edhe politike të Republikës së Kosovës. Ne si qeveri dhe unë si Ministër i Financave sot pata mundësinë edhe të takojmë së bashku të diskutojmë për projekte të ardhshme. Ky është projekti i parë i cili ne besojmë se do të pasojë me shumë projekte tjera në vijim. Deri më tani kemi edhe gatishmëri për projekte të cilat janë në fushën e shëndetësisë dhe do t'i trajtojmë gjatë vitit 2014 të gjitha këto me potencialin tonë maksimal. Pra sot kemi hapur një derë të re të bashkëpunimit, si që diskutuam edhe gjatë takimit, një derë e cila do të mbetet gjatë e hapur, sepse bashkëpunimi ynë me institucionet financiare ndërkombëtare, qoftë nga vendet e perëndimit, qoftë edhe nga vendet e lindjes së mesme, janë gjithsesi të mirë pritura në Republikën e Kosovës dhe këto na mundësojnë që së bashku të bëjmë një zhvillim ekonomik për Republikën e Kosovës, për qytetarët e saj, por edhe të promovojmë marrëdhëniet ekonomike në mes të shteteve tona, në këtë rast me Arabinë Saudite. Institucionet financiare ndërkombëtare. Kjo tani më është e precizuar dhe e reflektuar edhe në buxhet aspekti konstruktiv financiar për ndërtimin e rrugës 6 në drejtim të hanit të lezet dhe lidhjes me Shkupin. Atëherë janë sigur që bashkë me projekte tjera zhvillimore të bëra nga qeveria juar, kjo do ketë në rëndësi ose në përfitim të madh për popull. Your Excellency, the Saudi Fund for Development is conscious of the problems and needs of development in most of the newly independent countries. In fact, all developing countries face a big challenge during the process of their development. Në fakt të gjitha vendet e zhvillim ndeshin me një sfidë të madhe gjatë procesit të zhvillimit tyre. However, progress would indeed depend on an effective response that could be enhanced by cooperation among developed countries. Gjithashtu progresi vërtet do të mund të varet më së madhe nga reagimi efektiv që do të mund të mësohet përmes bashkëpunimit në rast të vendeve në zhvillim. Kam është drejtuar të thotë eventual nga ato projekte zhvillimore të vetë vendeve. Ku si dëni mundësi për të marrë fondën nga jashtë apo ndonjë projekt tjetër që We in the Kingdom of Saudi Arabia greatly admire the tremendous and concerted efforts exerted by the government of Kosovo since its independence in 2008. Ne në Gradinë e Arabisë Saudite vlerësojmë, admirojmë më të madhe përpjekjet të mëdha dhe të organizuara të qeverisë së Kosovës që nga shpallet bashkësisë së vitit 2008. To build a strong and integrated economy to achieve the fulfillment of aspiration of the friendly people of Kosovo. Pra për bëngi për të ndërtuar një ekonomi të fuqishme të integruar me qërim të arritjes aspiratave të popullit miqësor të Kosovës. Thank you.